Aksident në Fier, makina përplas 12 vjeçarin. Një 12 vjeçar ka përfunduar në spital pasi është përplasur nga një makinë. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 18:10 në lagjen 1 Maj Fier. Policia bën me dije se automjeti i Benz me drejtues shtetasin VV ka përplasur një shtetas të mitur 12 vjeç, i cili ishte duke u dhëtuar me biçikletë. Shtetasi i mitur ndodhet në spital në kujdesin e mjekëve, ndërsa shtetasi VV u shoqërua në ambientet e policisë për kryerjen e veprimeve të mëtejshme procedurale. Grupi jetimor po punon për përcaktimin e shkaqeve të aksidentit.